Një lumë vajza. Sa e mirë nuk e kishtë të mëndin, se po merët me Pelivanin, duke rënditur dokumentet e njerës dhe qëtë. Jo, në fakt, më duke që i gdheja bichem, se po i kthejem prapë njerë në këtë vënd. Mund të kesh letat gjithat të kopsitura, të gjitha në regu dhe prap nuk gjithë do të derman minon. Se del Pelivani, atë e thot jo nuk duun. Po kush je ti mërdjali, thot a i, shteti. Kush je ti mërë se ke një akt notarial në pranit të notarës, që i kishe emin Elvira Alibali. Përveç kësaj, jo, përveç kësaj. Kanë fitu shkallën e parë, shkallën e dytë, vjen për barimin. E zbuloj, e ndori sekretin. Vjen për barimin, tash i për të vepruar, dhe me një vendim të gjykatës... Një sekundë, se nxitohesh pak i gjykata lartë. Do t'i themun hapa sabit e gjitha. Ndjekim edhe pak, domethënë, në gazetarës e rënë këtë marrëveshje, çka ka marrë përsipër firma Pelivani, pra vetë Pelivani, ndërtuzi, t'u siguroj banorve, atyre që ju ka pritur shtëpinë. Dëgjoj pak. Në momentin që firma Pelivani SHPK ka marrë lejen e ndërtimit për këtë pallat që shikoni këtu pas nesh, administratori i kësaj firme ka bërë një deklaratë notariale me këtë përmbajtje. Unë Namik Pelivani, si administrator dhe ortak i vetëm i shoqërisë Pelivani SHPK, deklaroj se marr përsipër nën përgjegjësinë time të plotë dhe ligjore se në kuadrin e ndërtimit që do të bëhet pranë unazës së re Komuna Kashar Tiranë, sistemoj me qira me shpenzimet e mia të gjitha familjet që gëzojnë statusin e të pastrehit në ndërtimet e tyre pa leje të ngritura mbi truallin ku unë do të ndërtoj pranë unazës së re në Komunën Kashar Tiranë. Dhe këtë strehim marr përsipër kontratë qiraje që t'ia bëj banor të sistemuar në këto ndërtime pa leje, për të sistemuar në banesa të tjera nga dita e prishjes së banesave të tyre deri në ditën që të futen në banesat e reja të cilat do të ndërtohen mbi trojet e mësipërme. Unë marr përsipër t'i kaloj në pronësi sipërfaqen e strehimit të familjeve të pastreha në objektet e reja që do të ndërtohen. Kjo deklaratë ka qenë detyrim ligjor për ndërtuesin. Gjykata e shkallës së parë të rrethit të Tiranës shprehet se ky ligj ka qenë një garanci për banorët që të përfitonin ambiente banimi dhe shërbimi në këmbim të prishjes së ndërtimeve të tyre informale dhe njëkohësisht ka qenë një kusht për ndërtuesin sipërmarrës për të mos flakur në rrugë familjet që dilnin të pastreha. E mund të po të me dhunë, ka shi. E shkruar e zeza mbi të bardhë pra. Banorët, që nuk është një dy, janë plotë, shkuan e gjykatën e shkallës parë. E fituan. Gjykata shkallës parë, thotë. Rrethi gjyqësor, Ilir Çeliku, i paditur shoqëria Pelivani, personi tret ASK, SHPK, më thënë që... Paditës janë këto banorët. Rasti konkret, Luan Rasha. Objekti të detyrimit paditur shoqëria Pelivani, të zbatoj akt marrëveshje, akt notarial që ka bërë këtu që... Ti maj me qira sa kohë të bëhet pallati dhe t'i japi apartamente. Po, se cilin nga rënë dakord të dyja palët. Po, bravo. Në fund fare, gjykata shkallës parë vendosi pranimin e kërkesë paditës, pra e pranon qytetarët që po keni drejtë dhe thot detyrimin e palës paditës, shoqëria Pelivani SHPK, të dorëzoj dyja apartamente në përbërje me dy dhoma dhe një kuzhinë për rastin konkret që është Luan Rasha. Raundin e parë, Luani e fitoj. Jo vetëm Luani, sa aty ka edhe për të tjetë, po marim Luani. Luani, Drizi, Sajmiri... Nuk mjaftoj me kaqë. Pelivani SHPK, nga shkalla parë, kalojnë në apel. Ragongu. Ragongu. Kjo raund është për... Për banorët, për banorët. Iku kjo. Brënda, brënda... Prit bëj gongun. Ding, ding. Vashdo, dukë raundin. Jo, minon një që e kjo kjo ding, ding. Ding. Orë dhe ta boj Vilma, Vilma boj e... Do të ta boj dong... Ping! Filon round i 2, gjykata apelit. Apeli. Pa ditës Luani, Drizi, Sajmiri, e kuptova. Bravo, bukri, pa ditës shëqëria Pelivani, personi 3, shëqëria ASK, objekti detyrimit pa ditërit, na japi shpit minon, bukur. Edhe fund fare thotë, gjykata apelit. Vendosi, lënin në fuqit të vendimit 6.428 86.2018 gjykatës rrethit parë gjysor Tiranë. Që është ky vendimi këtu, që thot 6.428. Bravo, e detyron dhe me gjykatë dhe me apelit Tiranë, dhe detyron shëqyrin për Tivani të japi shpit banorve. Prit, ta bëj gongun, ding, round i 2 për banorve. Round i 3. Prit, ding. Ding, round i 3, thot të. Republika e Shqipërisë, dhoma kombëtare për mbarimit privat, për mbarus gjysor privat, Sajmir Hasmi Dëgjani. Dhe thot, lajmërim për ekzekutim vullnetar. Ja qonë Pelivan, i thot, zoti Pelivan, ka dy vendime gjykata, që s'diskutohet më, jepu shpit banorve, se nuk ma mu i pilafi. Ding, round i tret. Po, maroj kjo, pozitive. Tre rounde. Pelivani e qonë qëshën... Ky Pelivani si ka hedhë nokaut o banorës, pa e kutoj. Një sekund, një sekund. Pelivani e qonë qëshën në gjykatën e lartë, kolegi civil, thot të. Kërkuës të qëria Pelivani që për objekti, penzullimin e ekzekutimit e vendimit 64-28, vendimi parë, po vendimit e parë, datë 10-6-2018 gjukatës rrëdhë gjysor Tiranë, baza ligjore në nëjë 479 kote procedurë civile, që të mos jarëm kote që ta kuptojnë të gjithë, gjukata e lartë vendosi,
Pezullimin e ekzekutimit të vendimit numër 6428 të datës 10/6/2018 të gjykatës së rrethit të gjysor Tiranë. Lënje në fuqi të vendimit 3801 datë 19/11/2014 të gjykatës së apelit Tiranë. Dhe ky e merr kërkesën e përmbarosit dhe shkon e çon në gjykatë lartë. Në gjukatën e lartë na jep urdhër pezullimi gjukata e lartë. Pezullon për marusin, brenda 24 orë, datë 18 ka marrë njoftim, datë 19 jep urdhër pezullimi. Se qa temi i shkakton kësaj firmës, ky neni 479, që në thot i shkakton një dem pari parushëm, thot, kur gjukata apelit i ka thonë që zbatoj akt marveshtet dhe të japi të drejtën banorve. Kurse gjukata e lartë thot që i shkakton dem. Po demin tonë si banor, kush e kompensone, kush e jep ne që jemi në rrugë madhe? Si ka mundësi që e fiton neshën ky Pelivani të shumë të kuptoj? Pelivani arrestohet nga komisariati numër 6 i policisë. A pra, e. E pra, ka një arsye. Pra nga ndërtuesi thotë mashtroi banor, nuk u dha hyrje. Namik Pelivani është arrestuar në akuzën e mashtrimit. Mirë më mirë që keni arrestuar ju Pelivanin, po. Banor janë mes katër rrugëve më me. Pallati ka 6 vjet që nuk mbaro. Se Pelivani larg qof, s'kam gjë me zoti Pelivani, mund ta dënojmë vetë 18 vjet. Po, bukur. Edhe ato banorët 18 vjet grevuri atje do rrin? Jo 18 vjet grevuri, po me çfarë paguaj qiran? Imagjino, ai sot është 10 milion lek borxh. Për 18 vjet 1 milion e gjysë euro borxh në për qira. E kupton ti ç'ndodh të vend? Xhaxhi do boka lek. Jo xhaxhi, ai që ja jep shpinë me qiran do boka lek. Leku mbot. Leku mbot. Ma gjeni ju mund të drejtën se unë nuk di. Si bot në këtë vend? Asis na ha mortja, ne, po zate mortja nuk ha, do të them copë, se nuk e mbaj dot. Thonë që mortja nuk ha m***, prandaj s'na gjenë gjë, ne. Prandaj s'na gjenë gjë. Prandaj s'na gjenë gjë. E ku e diti? E, po se, ja! Natën e mirë dhe përshëndetje! Mirë dhe mirë dhe shumë iqë. A mi qoni të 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 të